Personi që hyri me forcë në vitin 2022 në shtëpinë e ish-kryetares së dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Nancy Pelosi, dhe sulmoi bashkëshortin e saj, është dënuar me 30 vite burg. David DePape qëndroi heshtur ndërsa gjykatësia lexoi vendimin e dënimit dhe her pas here ulte syt. Autori hyri me forcë në shtëpinë e Nancy Pelosi në San Francisco më 28 tetor të vitit 2022, një javë para zgjedhjeve të atij viti për Kongresin. Në kohën e ngjarjes, Pelosi ndodhej në Washington. David DePape pranoi gjatë gjyqjes se qëllimi i tij ishte të merrte peng Nancy Pelosi, e cila aso kohë ishte kryetare dhomës së përfaqësuesve, zyrtarja e dytë më e lartë në radhë për presidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 44 vjeçari dhunoi bashkëshortin e Nancy Pelosi përpara se policia të mbërrinte në vendngjarje dhe ta arrestonte atë. 82 vjeçari posoi frakturë në kafkë dhe lëndime të tjera që i kanë lënë pasoja. Ai vazhdon të ketë marrje mendsh, probleme me ekuilibrin, si dhe ka dëmtime të fijeve nervore në dorën e majtë.